Të artist vjegjel, mirë se edhe emision ton Art me Kostën. Ja pra edhe sot jemi së bashku, kaloj një javë që nga emisioni i parë, besoj jenë të knaqë shumë me punimin që ne kishim patëm realizuar. Këtë e di shumë mirë sepse në faqet tonë Facebookut, shumë fëmi nga shkruetën, madje nga këta fëmi që shkruen, ne do t'i ftojmë edhe këtë emision. Pra na e dojtë e kujtojtë, t'i othojtë edhe sot. Dhe më thënë, të gjitha ta që dëshërën të vinë emisionin ton Art me Kostën, shumë mirë mund nga dërgojnë një mesajsh, na shkruaj në faqen e Facebookut dhe ne do t'i shqyrtojmë, do t'i shikojmë gjithë punimet e do t'i zgjedhim edhe fëmijët që do vinë këtu. Për këtë të jeni të sigurt që do vini këtë ditë emision. Ju mirëpresim të gjithëve. Vetëm ju duhet punoni sa më shumë. Për shembull sot u kam përgatitur diçka tjetër. Nuk dua që të ngjelim vetëm të njëjtat gjëra, dua të bëjmë edhe kolaj sot, edhe do pikturojmë. Do të bëjmë të dyja. Prandaj un kam marrë ato letra këtu që kam ngjyra, shikoni. Kam një verë të hapur, kam edhe dy jeshile. Shikoni këtu si janë. Edhe një letër të bardhë. Gjithashtu do nevojiten edhe lapustilat, do nevojiten ngjitësja, markeri, gërshëra, lapsi, edhe një gomë. Ti nevojiten ti kemi gjithmonë pranë vetes edhe gomës, se shpesh mund të bëj një gabim me laps. Por do ta sjellë të gjithë gjithmonë, ta them që fillim. Ta keni parasysh që gjithmonë kur fillon pikturoni, gjithmonë do bëni vizatimin me laps. Do ta bëni thjesht, shpejt edhe lehtë. Nuk do ta shtrëngoni fort lapsin tek letra, sepse nëse bëni gabim, aty do keni shumë të vështirë për ta fshirë. Kështu që i bini lehtë me laps, qose bëni gabimet e fshini, korrigjoni, pastaj në fund fare mund ta bëjmë varet se ngjyrosh me marker, me lapusilat bëjmë edhe me markerin e zi. Që ta kemi të fiksuar atë që ne do të vizatojmë. Do thoni ju çfarë do të bëjmë sot? E di që me zi po prisni, mjetet janë shumë të thjeshta, mjetet që keni në shtëpi, letrat me ngjyra keni, lapusila keni. Kështu që pa u burkonë mund të thojmë nga puna. Për sot u kam zgjedhur të bëj një dinosaur. Po dinosaur. E di që ju pëlqen shumë, jeni shumë të dashur mbas dinosaurëve. Ja i shikoj shumë fëmijët edhe nga spoj shpeshë se thonë ky është tiranosauri, thonë po mirë, ka edhe dursosaur si mbanë me qytetet, me gjë sa jo. Edhe fillojnë të qeshin. Por sot do bëjmë një dinosaur. Emri nuk e di si e ka. Emri do t'ia vendosni ju si dëshironi. Po dua që të jetë një shumë shumë e veçantë. Do jetë në një vezë e cila hapet, e brenda vezë del dinosauri. Po është në një ambient pylli, do ketë edhe gjethe, do ketë edhe bari, do ketë të gjitha. Prandaj kam zgjedhur këto letrat që me cilat do bëjmë gjethet, por gjithashtu edhe lapositat të cilat do ngjyrosen. Kështu që pa u mbërko, unë fillon nga puna. Çfarë do të bëj tani? Sposoj pak letrat këtu. Dhe do marr, kjo do jetë baza. Do të kjo letra këtu. Shikoni? E kam thënë, këto kartonat i kemi nga një anë janë të ashpër, nga një anë tjetër lëmuara. Këto lëmuara punojnë gjithmonë me lapustila. Në lapustilat kur do të përdorim, i përdorim këtu. Edhe shumë shumë mirë. Ndërsa, kjo ana e ashpër, që ka si pore këtu, është kur bëjmë me pastele, kur punojmë me bojra uji, me akrilik, donë është më mirë ajo lloj letre pjese për të realizuar. Tani, fillojmë nga puna me njerëz, e di që mezi po prisni. Shikoni këtu, kam marrë të letrën e madhe, kam marrë të letrën e vogël, donë është gjysma e saj, po të shikoni. Me këtë këtu unë dua të vizatoj vezën. Është veza në cilën do dinosauri. Dhe bëjmë një vizatim këtu. Shikoni, do në duke bërë formën e rumbullakët e zgjasim. Do në atje themi formë veze. Nuk e bëjmë rumbullak si top, se veza ka formën e saj. Sipër është më e ngusht, e poshë është më e gjerë. Shikoni, do në e bëjmë e laps. Do që nuk e shikoni mirë, sepse sa do lapsi shkëtjen dritat e studios. Kështu që marr markerin, ta shikoni ju më mirë formën e vezës. Është kjo këtu. Në shiko, zbret më poshtë. Edhe këtu rumbullakoset. Harku. Edhe këtu po kështu. Ja, do e shdojmë këtu pjesën tjetër. Jemi. Këtu të e kam gati. Çfarë do të bëj tani? Do t'i bëjmë një nga një të gjitha. E vizatova, këtu do t'a pres me gëshër. Sepse duke punuar, e duke përfunduar gjërat një nga një. Kjo pjesa e vezës që bëra unë, do ngjitet sipër tek letra e verë që kam, tek sfondi. Shikoni këtu, do kujdes, kur t'a prisni. Duhet që duket konturi i zi, të mos e prisit, të duket, sepse kur t'a vendosim tek letra do ngjisim tek letra tjetër është që të duket sa më mirë forma e vezës, konturohet. Tu për gërshërën e kemi thënë që gërshëra nuk është lodër,
por është një mjet pune të cilin ne e përdorim për të prerë këto letat, kartonat. Në rast se kartonat janë të trashë, janë të fortë dhe s'keni mundësi se keni duart e vogla, atëherë kemi thënë duhet patjetër ndihma e mëtriturve, e mamit dhe e babit, ose vllajt e motës janë mëtritur. Këtë gjë mos harroni, mos u mundoni ti bëni vetë. Shikoni këtu, marrim letrën e vendosjes të sipër. Këtu do të jetë veza. Nëse këtu brenda do të jetë dinosauri. Do thoni si do të jetë dinosauri? Këtu brenda. Shikoni, un po që bëj vendin në cilin do ta ngjis. Ku mos ta ngatroj. Shikoni, e shënoj vendin. Lehet me laps. Dhe s'postoj. Këtu brenda tani un dua të bëj dinosaurin. Dhe është i dinosauri i vogël, jo ka ato të mëdhenj, se është brenda të ke veza. Kështu që si e vizatojmë në mënyrë më të thjeshtë. Do t'i bëjmë pjesën e kokës këtu. Shikoni këtu. Dhe pjesa e barkut. Ndjem edhe kurizin këtu. Edhe pak edhe bisht këtu. Edhe këmba. Unë do t'i vizatoj thjesht këto se këto s'do duken. Nga që do vendoset edhe dorën këtu. Gjithashtu kemi edhe gjëmbat që ka dinosauri, që pa këto ju srinë, ju pëlqin gjithmonë kur ka gjëmba. Gjithashtu do ketë edhe sa topa. Tani ta shikoni më mirë ju. Prandaj themi që gjithmonë bëhet vizatimi i thjeshtë, bëhet me laps, edhe pastaj fillojmë edhe e punojmë. Këtu. Shikon. Të bëjmë edhe syrin këtu. Këtu zbret pjesa e trupit. Si thashtu në është pjesa e barkut, këtu do kemi dhe duart. Gjithmonë në mënyrë më të thjeshtë. Shikoni? Në nuk duhet të bëjmë të vështira. Këtu do njitë e të duke është e nevojshme këtu. Këtu tani, si shtash, do kemi këto topat. E di që keni të thjeshtë për të ngjyroqë topat dhe për të vizatuar. Këtu kemi gjëmbaçet që ka dinosauri. Në rregull. Jemi tu jemi pothuajse gati. Atëherë pritse, kemi diçka tjetër. Ktu ka disa viza pjesa këtu si harova. Se thonë pasaj s'na i bëra. Marrim nga pustilat. Në nevojitë të ngjyra portokalli, ngjyra e kuqe. Marrim edhe jeshile. I kemi mos i përhapim gjitha këtu të hapur edhe më të errët. Shikoni këtu. Këto ngjyra të tjera nuk nevojiten. I vendosim përsëri brenda këtu, i kemi brenda kuti. Atëherë fillojmë një herë. Siç kemi këtu fillojmë gjyrosjen. Nga shpatë, fillimisht unë e bëra vizatim me laps. Ma vizatim me laps, bëra me lapusil, me marker, bëra vizatim me zezë. Nga që nuk përdore zezë që kanë lapusilat. Nga që në qëse të përdore atë, kur në gjyros këtu, vendos si për të zezës, atëherë ajo do të dalje zezë, do bashkojmë gjyre portokalli, nuk do e gjyre e pasër e portokalli. Do të keni parasysh. Shikoni, letra është pak e verdhë, prandaj e mbajta unë që të përdor këtu ngjyrën portokalli sipër, sa bukur duket. Këtu, edhe nëse bëj një gabim. Edhe më futet ngjyra këtu për shkak, shikoni. Ngjyroset, është ngjyra hapur ke marker, nuk ka problem. Nëse ne do vendosim ngjyrë më të errët sipër. Nëse vendosim ngjyrë më të hapur, atëherë kemi problem. Po kur është ngjyra këtu, që është më e errët, ke topi, se topi do ta bëj të kuq. Za pjesën tu tek barku do ta lëmë me ngjyrën që ka. Ose do të shtoj pak të verdhë aty, ja ndryshojmë. Shikoni me kujdes ta mbushim gjithë.
edhe duar do jenë me këtë njërë. Qiko bëjmë edhe pjesë e konturit me kujdes këtu. Qëse zdo një dëvënojnë të abëni shpejt për shumë, bëni konturin edhe e mbush një gjithë. Atë gjithë ashtë, edhe po kaluj pak bojët e këtopat, nuk në aprish po fare. Jeni të qetë nga kjo anë, sepse ne do të bëjmë të kuqe dhe ato do të mbushin. Shikoni. Gjithmonë kur ngjyrosim la posila, e mirë është të mbani dorën me një drejtim. Ngjyroset më mirë, edhe afër. E nuk është nevojë të bëni vizat e gjata. Dhe shpesh herë shikoj fëmijët kur bëjnë vizat, do të bëjnë vizat e gjata në këto dhe mënyra. Kur bën të gjata vizat, nuk del aq mirë, nuk ngjyroset aq mirë. Ktu. Marrim të kuqen. Dhe bëjmë topat, shikoni. Dhe me thënë, duket. Gjo si i kësha bërë të kuqe, edhe dojë t'i bëjë trupin t'a bëjësha më pas, t'a bëjësha një gjyrë, t'a hapur, të verës, e protokalli, atëherë dhe kësha problem. Nuk do mund të dukeshe. Ja t'i ngjyrosim gjitha këto me radhë. Tu do me kujdes, e mos të dali jashtë. Iku dhe kuqe, ndoshta si shtash pak të verë, dhe shtoj këtu të gvizat. Si konturin. Si po nuk e mbush të gjithë, i nga shkaqë. Tani, mi që kemi të formën e vezës të poshtë, unë duha këtu të bëjmë edhe barin, aty ku është vendosur veza i qëndron veza, do me këtu poshtë. Shikoni, prandaj bëra vizatimin, nuk të di ku e kam, vezën do ta ngjis. Kështu që bëjmë një pjesë me barë. Shikoni, në këtë mënyrë, të thjeshtë. Edhe mbushim. Prandaj ashtu do bëjmë edhe, do bëjmë kolazh, do ngjisim, do prem letra, gjithashtu edhe do pikturojmë la postila, do bëjmë të dyja bashkë. Në pikturë pranojnë të gjitha. Mbushim të këtu. Në këtë rrasë përdor pak jeshilën edhe më të erët. Thjesht për si konturim, të shikoni. Shikoni këtu tani, që ose vendos vezën si për unë. Duket vetëm bari ku është vendosur veza. Dinosauri nuk duket se është dukur tani, është bërë vezë. Çfarë do të bëjmë? Se kemi edhe punë tjetër, do vendosim edhe bardhë me ngjyrat jeshili që kemi marr, edhe gjethet sipër si pemë. Ktu tash ti po marr lapsin edhe gomën. Dhe dua që ti bëj ta çpoj këtu në mes. Shikoni këtu. Do e përdorim të rast gomën. Kjo mos çpojmë dorën ose tavolinën që ta thymë majën e lapsit. Me kujdes e çpojmë gjithën këtu. Dhe mund të përdorim pak gërshërën. Si fillim. Shikoni këtu. Këtu do bëjmë dashë ta grisë, sepse duhet të duket sikur po hapet veza, edhe do dali dinosauri. Këtë për shembull këtu e bëj me dorë hapjen për arsye se duhet të duket tamam sikur çajt lëvosh nga vezës. Vazhdojmë tjetër këtu, shikon? Me kujdes i hapim këtu. Në gjithmonë këto prerët bëhen me dorë. Ta keni parasysh. Po pa e prishur vezën, nuk e qëmë dhe një fund, të gjitha keni parasysh. Edhe e kontrollojmë. Pasi të kemi bërë gjitha këto hapjet, ta qikojmë e kemi në regullat e që duham. Ja. Edhe pak.
Tani të gjitha këto që hapëm, ne këto do t'i rumbullakosim pak. Ka disa mënyra për shkak, nëse dom t'i bëjmë atë rumbullakit, çfarë bëjmë? Marrim lapsin, e vendosim këtu, shikojmë si vendosim lapsin, edhe e palosim dhe e rrotullojmë. Shikoni këtu. Si se del kjo? Në palosët, vendoset letra, mes rrotullohet lapsi. Dhe jemi këtu, do, po të hapin të gjitha këto, aty ku duam ne, si që duam ne, do dali dinosauri nga brënda. Pandaj duhet të rumbullakosin të gjitha mirë këto, që duket tamam, mund të hapim më lartë, që duket më tepër, këtu e kontrollojmë kër e vendosim sipër. Ne i shohim të gjitha. Edhe deri ku do që t'i bëjmë letrat e hapura. Jemi deri këtu, besoj se jemi në rregull, kështu që vazhdoj unë në lapsin edhe t'i bëj. Do në sikur bëndi kaqurela. Vajzët i di shumë i si bëhen. Ja, këtu të marim këtë. Ja, hapi. Me kujdese tjetër. Edhe drejtimin do të ketë secila do të ketë drejtimin nga pjesa e vezës. Tu du shërë qarë tani lëvosh nga vezë, se në del dinosauri nga brënda. Shiko si doli? Jemi këtu. Atere, si që kemi, pa humbur kohë. Ngjitsen dhe e ngjitsin. Vendos ngjitsin këtë gjithë pjesa këtura të qartë. Kjo pjesa e buzës. Këtu do ngjitsim. Këtu ku është pjesa që ne e prem, nuk do vendosim ngjitse fare. Duam vetëm këtura të qartë. Sepse ato duhet që të bëhet hapura. Si që vendosim këtu, mund vendosim edhe këtu, brënda. Do në pjesa që kam bërë vizatimin me laps. Pra ne bërë vizatimin që të duket. I ta kene ju më të thjesht, ku do t'i vendoste. Tu i ku gati dhe kjo. Ta mbyllim. To gjithmonë i mbyllim se po i lam hapur ato do a thajnë edhe prishen. Shikoni këtu. Mirë është gjithmonë kur e ngjisim, ta ngjisim nga të dy edhe poshtë edhe lart. Vendosim te letra poshtë edhe tek pjesa sipër me letrës, që gjithet sa mirë. Shikoni si dolën ato gjithë. Nëse këtu për shembull ti trihni, ti mbyllni pak, duket tamam sikur ajo tani sa po është hapur. Tani çdo të bëjmë. Kemi këto letra që do përdorim gjithë jeshile. Duhet që vendosim këtu disa fije bari, nga që dinosaurët vezët e vendosin mes djetheve bari që mos të duken. Kështu që ne do shfryzojmë rastin, ne do bëjmë disa gjethe. Si do t'i bëjmë ato gjethe? Do t'i vendosim këtu sipër. Shikoni këtu. Siç e kemi këtu, ose më mirë ta shikoni me markerin e zi, që ti shikoni më mirë ju si do bëhet. Në këtë mënyrë. Le të jenë gjata. Mund të jetë diku më e shkurtër. Më e hollë, më e trashë. Në të lojë formash, nuk ne vëjtë e besoj më tepër, një dhe ta që dhe në fund këtë, se këto do të pritën, e duhet që të duket. Dhe duhet të bëjt disa gjethet. Së kështë i bëjmë gjethet? Vizën tu, dhe këto vizat. Për gjethet, duhet disa gjethet të tjera këtu, me ngjyrë më të hapur. Do të këto gjethe që bëra me ngjyrën më të hapur, do përdor ngjyrën jeshile që është më e errët për të bërë vizën mes edhe këto vizat këtu, shikoni. Do të përdorim edhe tek letrat e ngjyrë ne mund vendosim nga posilet dhe të ngjyrosim dhe aty. Gjithashtu me jeshile që është më e errët se vetë letra, mund bëjmë një
tip konturimit të lehtë, shu qikoni. Dhe nësa për t'i dhe një lojë formë gjetheve, mos t'jen gjitha këto. Këtu jemi gati, unë do t'i presë gjitha me radhë. Doan, këshu do t'i bëni dhe ju, këtu do t'lini pak hapsirë. Shikoni këtu ku e prej, është e zeza, nuk e prejnë tek e zeza këtu ku qeshile, duhet të duket pak edhe e zeza. Ti keni më të thjeshtë ta ku prejt, e heqim, mos mbajmë gjithë letën e madhe në dorë, e heqim një pjesë, dhe i prejmë. Këshu do të vazhdojnë i prisin dhe ju. Tu si shikoni, i kemi gati. Do me thonë, barin e preva, gjethet i preva, dy lojt e njyrave i kam gati. Shta mbetet, marim gjithsen e të fillojme një jetë i njësim që ta përfundojmë se me zi po prisë e ju të përfundoni dhe të vazhdojmë edhe punimet e tjera. Shikoni që do për këtu me barin. E lyva këtë këtu, edhe pak këtu, edhe vendosë të këtu, të parën. Unë gjithë kjo, si që patë nuk e qova deri në fund gjithësën. Në vendosën gjithësën deri këtu poshtë. Nga që dua që këtë këtu unë të apalosë. Shiko si që ndronë kërë paloset, të më të nëzirë pak nga krau tjetë, do një më dvogën, tjetë shumë. Në si që janë fitë e barit i palosën. Vendosë të tjetër më shumë të njëtë një. Vendosën pak në gjithësë këtu, edhe këtu. Në këtu janë që unë duhet i njësë, drejtimin që ka kjo edhe këtë më të apalosim pak shumë. Gjithashtu kemi edhe këtë të gjatën. Vendosim këtu. Edhe këto që janë më të vogla. Atëherë këto që janë më të vogla, vendosim gjithsen këtu. Edhe vendosim siç janë. Shikoni. Këtë e dua këtu që vendos, dua të apalos pak të kveza. Edhe këtë tjetra këtu. Shikoni si duke të në sigurian, veza është në mes të barit. Tani erdi orët vendosim edhe gjethet. Të gjethet qëfar do të bëj? Shikoni këtu. Po e vendos gjithsen këtu për para. Gjethen, unë dua të apalos. Tjetë si 3D. Paloset gjethja, edhe në gjithsim një këtu. Shikoni. Gjusët dhe ngejle lartë. Marim gjethen tjetër, palosim dhe këtë në mes. Mos i kemi gjithë ngjyrat në një vënd. Edhe kjo këtuar. Marim gjethen tjetër, gjithashtu palosim dhe këtë. Dhe e vendosim këtu, të kemi gati. Tani vendosim e ka krau tjetër. Vendosim gjithësën këtu. Një të mënyrë, e palosim edhe ngjisim. Këtë tjetër mund të vendosim si që është duke e palosim fare, shikoni këto? Këtë tjetër e palosim, dhe është mënyrë më e thjeshtë. Nuk ka vështirësi, i thoni sa e vështirë ishte, edhe këtë këtu. Këtu për shëmbull, mund vendosim një gjethe. Si që është tjetëra këtu, e palosim dhe këtë këtu. Dhe vendosim nga brënda, doan pjesa e ngritur tjetë nga jashtë. Shikoni si dole këtu. E mbyllim dhe këtë. Dhe, si shikoni këtu, jemi gati. Doan dinosauri ynë, është gati. Po ta shikoni këtu, doan dinosauri është brënda tek veza. Edhe ishe
shumë i thjeshtë besoj për të realizuar. Apo jo? Besoj dhe ju jeni duke punuar tani. Do më thonë nevojitën një letër, mund përdorni letër të verdhë, letër jeshi, letër hapur, letër boqielli, sipas dëshirës mund përdorni. Unë morë të letër jeshi më e hapur. Veza normalisht do të jetë e bardhë. Nëse ju keni dëshirë ta bëni Leila për shkakun, dinosauri juaj mund ta ketë sipas dëshirës ngjyrën. Por gjithmonë duhet të jetë kontrasti, të duket dinosauri nga brenda që i kanë bërë një protokoll, po ta bëni të kuq, po ta bëni jeshi, domosim sipas dëshirës. Por mos harroni që këtu e pati si e bëra, mora lapsin, e çpova, edhe hoqja dhe grisa letra një nga një, të grisin gjithë, të duket tamam si veza që po çajte po del ky dinosauri kaq i bukur. Edhe gjendet sa thjeshta ishin. I vizatuam, i prem, i ngjitëm dhe i palosëm nga pak. Duke palosur duket tamam si 3D. Ja pra artizvigjin, ky është punimi që unë kisha përgatitur sot për ju. Unë dua nga ju, ju që po e punoni në këtë moment, se në base jeni akoma në proces, se nuk e kemi përfunduar si që përfundova unë ka shpejt, me ta përfunduar, dua nga ju një foto ose një video t'ja bëj mame dhe babi, dhe t'ja tërgoni këtu në emision tonë Art me Kostën. Unë dua t'ja paraqes këtu, edhe t'ju ftoj edhe në studi që t'punojmë së bashku. Tani, t'falendori pak kompaninë Agna për ndihmën e saj që na ka dhënë këtu në emisionin tonë dhe kalojmë në publicitet.